Ndërkohë zgjedhjet presidenciale në Rusi kanë kandidatë që do të marrin pjesë. Presidentja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ruse, Ela Panfilova, tha se KQZ regjisoi zyrtarisht kandidatin e pavarur Vladimir Putin, si edhe përfaqësuesit e partive parlamentare Leonid Strukov, Vladislav Davankov dhe Nikolaj Karitonov. Si kandidat të tjerë, asnjë kandidat s'përbën një sfidë të rëndësishme për Putin dhe partitë e tyre në parlament mbështesin kryesisht legjislacionin e mbështetur nga Partia Ruse e Bashkuar.